Konfiguracioni i një elementi me simbole spektroskopike mund të thjeshtohet duke treguar simbolin e gazit inert që posedon konfiguracionin e tij, kurse pjesa tjetër e konfiguracionit të elementit shënohet në vazhdim. Për shembull, konfiguracioni i natriumit paraqitet me simbolin e gazit inert neonit e pastaj shtohet orbitalia e mbetur e atomit të natriumit.